Horoskopi për ditën e martë, 11 gusht 2026. Dashi. Dita e martë sjell pak tension mendor, apo ndoshta ndonjë përplasje të vogël me të tjerat, meqense dikush mund të mendoj për epërsinë. Megjithatë, bëni kujdes t'i merrni gjërat me qetësi dhe mos harxhoni energji me debate të kota. Përdoreni këtë moment për të reflektuar dhe për të lënë në njanë mendimet negative. Në dashuri, komunikimi me partnerin do të gjejë rrugë të reja dhe më të ngrohta, duke ju lejuar që të hapeni dhe të shijoni momente të bukura afërsie. Në punë dhe financa, një ide e pazakontë edhe një metodë e re ndoshta mund t'ju çojë drejt zbulimeve shumë interesante që mund t'ju ngrenë edhe humorin. Shëndeti kërkon pak qetësi. Shkëputuni nga mendimet e mëdha që keni në kokë. Kjo ditë të jep një frymëmarrje të re, që ndoshta do t'ju bëjë të ndiheni të lehtësuar në fund të saj. Ngjyra me fat është blu, koha me fat pasditja e vonë. Këshilla e ditës: lërni kontrollin, mos lejo që kokëforcia e të tjerëve të prish qetësinë tuaj të brendshme. Demi. I dashur Dem, sot mund të përballesh me disa shqetësime, apo ndoshta mospërputhje mendimesh me të afërmit e tu. Mos e lini dramën familjare apo mbrojtjen me ngulm të ideve t'ju heq qetësinë. Përqendrimi te sistemi i shtëpisë apo i hapësirës tuaj do t'ju ndihmojë të gjeni balancën. Në punë dhe me paratë, keni disa ide të shëndritshme që do t'ju çojnë drejt përmirësimeve. A mendon të ndryshosh punë? A mendon të ndryshosh vend? Këto tensione ju bëjnë që të ndjeni në këtë ditë pak turbollir në mendjen tuaj. Në dashuri dhe në jetën personale, një qasje e mirë mund t'ju ofrojë më shumë me partnerin, ose për beqarët do të hap rrugë për njohje të reja. Shkëputuni nga rutinat e përditshme, nga frikërat, kërkoni pak paqe dhe qetësi. Kjo do të ndikojë drejt për drejt në shëndetin tuaj. Ngjyrat me fat është vishnja. Koha me fat është mëngjesi i vonshëm. Këshilla e ditës: ndrysho pak ritmin dhe rregullojeni gjërat e vogla që ke rreth vetes për të çliruar mendjen. Kalojmë tek binjakët. Disa pasiguri apo frikëra mund të dalin në sipërfaqe sot, të dashur binjak. Sidomos nëse ndjen se mund të humbasësh admirimin e dikujt. Por mos u kap fort pas opinioneve të botës. Ndonjëherë është më mirë të riorientosh energjitë e tua sesa të konsumosh veten me pakënaqësi apo hatërmbetje dhe kush e di, mendime negative. Në dashuri, largoni pritshmëritë që nuk janë reale. Bazohuni me gjërat që në të vërtetë ja vlen. Qëndroni me këmbë në tokë dhe do të shijoni momentet që magnetizmi juaj natyral do të jap në këtë ditë. Në punë mund të zbulosh një dëshirë të fshehur, ndoshta me një person, ndoshta me një projekt. Gjithsesi, mbetet pak turbulencë edhe në sektorin e punës. Financat kërkojnë vëmendje. Shëndeti është i mirë. Rekomandohet të ndryshosh një zakon në të ushqyerit tuaj.
Ndoshta ju e dini më mirë se për çfarë flitet, ndonjë diçka që mund të ndikojë negativisht. Ngjyra me fat është gri, koha me fat është në mbrëmje, këshilla e ditës. Ridrejtoni energjitë e tua drejt gjërave që ushqejnë shpirtin dhe lini pasmërinë dhe zakonet e këqija. Gaforja, e dashur gaforja. Një problem financiar ndoshta do të bëjë që të ndihesh në tension. Sigurisht, nuk je i vetmi. Financat ndikojnë negativisht ose pozitivisht në gjendjen tonë shpirtërore. Ke një person që mund të jetë mbrojtës dhe të qëndron pranë. Ndoshta është një i afërt i tuaj, apo ndoshta partneri. Mund të bisedosh me të për ndonjë problem që të shqetëson. Marrëdhëniet e ngushta dhe dashuria do të ketë një qasje të re dhe plot freski. Marsi hyn në shenjën e gaforës sot, ndaj kujdes edhe në ca ndoshta debatet jo, por disa ngacmime, si për të thënë je ti apo jam unë i pari. Në punë, një person ndoshta xhelozon, megjithatë mos kalon në acarime. Lëshoj ngarkesat emocionale që ju sjell dita për të qenë në paqe me vete. Ngjyra me fat është e bardhë, koha me fat është orët e para të pasdites. Këshilla e ditës: pastroje hapësirën tuaj fizike dhe emocionale dhe bëj vend qetësisë. Luani. Dielli në Luan, Jupiteri në Luan dhe Hëna në Luan. Sot jeni plot energji, por ndoshta dhe energjia madhe mund të sjellë pak ngatarresa të vogla. Kështu, mund të bëni disa biseda që ndoshta mund të jenë të rënda për dikë. Mos e detyroni veten apo të tjerët të zhyten akoma më thellë në debate. Shpangini përplasjet pa kuptim dhe përdorni sfidat për të kuptuar më mirë pengesat e fshehura që ju mbajnë pas. Në dashuri, ju shkëlqeni dhe sharmi juaj është tepër i fuqishëm. Një interes apo tërheqje e re mund t'ju frymëzojë. Në punë, kjo ditë ka një ndryshim të madh. Është e shkëlqyer për të reflektuar dhe të pastrosh gjërat që nuk të hynë më në punë. Për sa i përket shëndetit, bëni pak detoksifikim mendor dhe fizik. Pasti të ndihesh mrekullueshëm. Mund të pish një çaj detoks, ndërsa për anën mendore shkëputu pak nga interneti disa orë. Do ta kuptosh realiteti është ndryshe. Ngjyra me fat është kafe, koha me fat është në mëngjes. Këshilla e ditës: bëni një hap pas, reflekto dhe shmangi debatet me çdo kush sot. Virgjëresha. E dashur Virgjëresh, ke disa shqetësime të vogla mendore, por ti i shton më shumë ato duke i menduar e menduar. Jo të gjithë gjërat do të shkojnë ashtu siç do ti. Megjithatë, dita të thotë që të qëndrosh larg problemeve me të tjerët. Një person i cili është pak problematik në jetën tënde mund të ndikojë dhe të jap presion. Eliminoj debatet. Në dashuri dhe marrëdhënie, do të jeni sot të hapur për të eksploruar ndjenja dhe interesa të reja. Për ata që janë të lidhur, ndoshta një shëtitje apo një vizitë diku mund t'ju lidh më afër, ndërsa beqarët mund ta kërkojnë shpirtin binjak në kontakte të përbashkëta, ndoshta në rrjetet sociale apo nëpërmjet miqve të përbashkët.
Shëndeti kërkon të përmirësoni rutinën tuaj. Gjeni kohë të shkëputeni nga ngarkesat. Është shumë e rëndësishme për shëndetin. Ngjyra me fat është jeshile, koha me fat është mëngjesi i hershëm. Këshilla e ditës: mos u ngut të nxjerrësh konkluzione pa i parë të gjitha faktet. Peshorja. E dashur peshora, kjo ditë sjell pak energji balancuese, veçanërisht në dashuri apo shoqëri. Mund të ndjesh dëshirën për të mësuar të vërtetën, por ke dhe frikë nga ajo. Qëllimi kryesor sot duhet të jetë çlirimi dhe lëshimi i gjërave që ju mbajnë të bllokuar. Për fat të mirë, të keni oreks për diçka ndryshe, diçka të re. Kërkon pak ndryshim rutine dhe kjo i bën mirë trurit. Në dashuri, njerëzit janë të tërhequr nga inteligjenca dhe origjinaliteti juaj. Shëndeti juaj është i mirë. Nëse jep vetes liri dhe nuk ngarkohesh me gjëra negative, kjo do të ndikojë drejt për drejt në fizikun tuaj. Mendja dhe trupi duhet të ecin paralelisht. Ngjyra me fat është e zezë dhe e artë. Koha me fat është pasdite e hershme. Këshilla e ditës: lëshoje kontrollin mbi gjërat që nuk mund t'i ndryshosh dot për të fituar lirinë tuaj të shumë dëshiruar. Dhe tani do kalojmë ke shenja e akrepit. I dashur akrep, kjo ditë të thotë se disa plagë të vjetra apo sekret mund të dalin në sipërfaqe. Kjo nëpërmjet bisedave të thelluara. Në fakt, kjo ju krijon pak diskomfort. Është më mirë të vëzhgoni dhe të ndërtoni strategji sesa të shtyni gjërat me forcë. Fjalët tuaja peshojnë shumë, ndaj matini mirë kur i thoni. Në punë, jeni modest, jeni të vërtetë dhe bëni përparime të mëdha. Në dashuri dhe në jetën private, një frymë çlirimi po vjen, duke ju ndihmuar të thoni lam të mirë zakoneve të vjetra apo gjërave që ju mbajnë peng. Shëndeti do të jetë i mirë nëse arrin të kontrollosh nervat. Ngjyrat me fat është e kuqe dhe gri. Koha me fat është në mbrëmje. Këshilla e ditës: vëzhgoj me qetësi përpara se të reagosh dhe fol hapur. Shigjetari. Dashur shigjetar, opinionet e të tjerëve ndoshta mund të krijojnë pak tension mendor dhe pengesa sot. Sfidoje veten duke i injoruar gjërat që mund t'ju ulin poshtë. Mbaje kokën lart dhe mos u kap pas të tjerëve për të nxjerrë se keni të drejtë, por lëri gjërat të shkojnë, të tjerët do ta kuptojnë se ju jeni superior. Në dashuri apo shoqëri, lini pas pritshmëri të tepërta. Ju do të përjetoni më shumë spontanitet dhe kënaqësi nëse i le gjërat të rrjedhin. Sot jeni tepër të mprehtë mendërisht. Kjo ju favorizon në punën mendore, intelektuale dhe në biznes. Duke u çliruar nga peshë të panevojshme që mbani mbi supe, do të ndikoni drejt për drejt në shëndetin tuaj. Ngjyrat me fat është bezh dhe kafe. Koha me fat është para kohës së drekës. Këshilla e ditës: pini prapa atë që nuk ju shërben më për të mirëpritur energjinë e re. Brytëzapi. I dashur brytëzap, përgatituni për energji të lartë mendore.
Por gjithë kjo energji mund të ketë pasoja dhe mund të sjellë pak tension në marrëdhënie. Ndoshta do të dalë në parë sot një pak kënaqësi e grumbulluar. Kujdes nga varësia e tepërt ndaj ideve apo gjërave materiale. Sot je tepër i interesuar për kërkime dhe për të gjetur të fshehta. Në punë dhe financa, një ndryshim i vogël rutine do t'ju freskojë dhe do t'ju ndihmojë të ecni para me më pak ngarkesë. Në dashuri, përpiquni të ngriheni mbi dyshime dhe shijoni momente të mira. Shëndeti kërkon pak kujdesje ndaj vetes. Nëse një problem i vogël ju ka dalë kohët e fundit, bëni mirë që të interesoheni tek mjeku. Ngjyrat me fat janë ngjyra jeshile dhe blu. Koha me fat është në mëngjes. Këshilla e ditës: ndryshoni ritmin e punës për të lehtësuar ngarkesën mendore. Ujori. Ujor. Sot do të ketë njerëz që do t'ju ngacmojnë në pikat tuaja të ndjeshme. Ndoshta do t'ju sjellin në shpërputhje në mendime. Në vend që të futeni në debate pa krye, qëndroni të hapur, fleksibël dhe përqendrohuni tek vetja. Ndonjëherë përplasjet e vogla ndihmojnë që të zbardhen probleme të mëdha. Në dashuri dhe argëtim, dëshira juaj për diçka të re do t'ju frymëzojë. Sot të karakterizon një frymë aventure në imagjinat dhe në dëshira. Kanalizoje këtë në gjëra të mira që do t'ju japin kënaqësi. Shkëpute pak veten nga shqetësimet dhe intensiteti i ditëve të fundit për një shëndet më të mirë. Ngjyrat me fat janë e bardhë. Koha me fat është pasdite. Këshilla e ditës: qëndro fleksibël dhe mos u merr me të tjerët pavarësisht se ato duan që të ulin ty si person. Thjesht injoro. Peshqit. Shmangni ngarkesën e tepërt në punë. Përqendro në detaje të vogla, në çështje që lidhen pak me fajin apo me ankthin, të cilët kohët e fundit ju kanë trazuar mendimet. Dëgjoni pesh, mos u ndjeni fajtor për asgjë. Nëse ka ndodhur diçka që rëndon në ndërgjegje, shumë gjëra janë të shkruara të ndodhin, janë si një programim, ndaj mos u ndje fajtor. Është thjesht një fazë që duhet ta kaloni. Në dashuri dhe marrëdhënie, një ndryshim i lehtë ritmi do t'ju frymëzojë të hiqni dorë nga modelet e vjetra. Shëndeti do të përmirësohet duke u shkëputur pak nga problemet dhe nga rrjetet sociale. Mundohu të kalosh mbrëmje larg tyre. Ndoshta do të bësh dhe një gjumë të mirë. Ngjyra me fat për sot janë nuancat e detit. Koha me fat është mbrëmje e hershme dhe këshilla e ditës: besoj intuitës tuaj, ajo nuk të lë kurrë pas dore. Ne urojmë të gjithëve të keni një ditë sa më të mbar.